Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi ka theksuar se nuk ka vullnet politik për të pasur zgjedhjen e fund të vitit. Ai këto komente i ka bërë gjatë një takimi me zyrtarin e lartë amerikan Charles Kupchan, drejtor për çështje europiane në Këshillin e Sigurisë Kombëtare pranë shtëpisë së bardhë. Zyrtari i lartë i presidentit Obama, shefi i Komisionit për Siguri Nacionale, shprehi shumë interesim që ne ta përshpejtojmë procesin e reformave dhe sa më shpejt të trokasim në dyert të NATO-s. Pozicioni i Partisë Demokratike Shqiptare ngel edhe më të tjerë i tillë, fuqizimi i shqiptarëve në Maqedoni, në vendimarrjet institucionale, është fuqizimi dorës së perëndimit brenda Maqedonisë. Do t'ju zhgënjej, sipas asaj që zhvillohet, mendoj se nuk do të ketë zgjedhje. Fatkesia është këtu që mungon vullneti politik. Se lëshimet teknike bëhen, shkelje të afateve 2 ditë, 5 ditë bëhen, po këtu nuk shef vullnet politik që të kemi zgjedhjen kombitit. Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi i pyetur sepse nuk ka vizituar vendet e prekura nga vërshimet e 6 gushtit, tha se nuk është i interesuar për pikë politike. Ai madje tha se nuk ka fuqi që të vizitojë të ndihmoj këtyre vendeve pasi që është opozit. Thaçi theksoi se qeveria nuk mund të luftojë fenomenet natyrore, por megjithatë mund të rregulloj kanalizimet atmosferike me qëllim që ta zvoglojnë rrezikun nga vërshimet. E mbaja qëndrim, ndoshta dikujt nuk i pëlqen, i kërkoj ndjes, po nuk du të bëj pjesë marketingeve të bajate në kuadër të fatkesive të njerëzve. Dyta, atë që kam takatin, opozitë, nuk mund vetëm shkojmë njerëzit të përkdhelit. E treta, mendoj se betejën e vërtet institucionale si parti politike jemi duke e bë. Ne nuk kërkojmë për qeverisë, për këtune shqiptarëve që janë qeverisje, të bëjnë luftë me Zotin dhe të parandalojnë fenomenet natyrore. Me gjitha te, qështja e kanalizimit atmosferik është një qështje shumë e prekshme. Qështje një kanali tjetër që është propozu nga anë deputetve tonë, pa ndërprejnë në kohët e miratimit të bugjeteve, është evidente. Unë mendoj se nuk është bë arsë sa duhet dhe ne do të përkujdesim, do t'jemi kujdestar të atyre njerëzve që qeveria t'i përmbush gjitha këto premtime, mos të ngjelsin kaluarën premtim dhe ata të ngjelin pa asnjë lekë.